Në çfarë vendi duam të jetojmë? Në një vend ku të gjithë kanë të drejtën e jetës ose në një vend me regjim dhe dhunë? Në një vend me fermerë të kënaqur apo me fusha të braktisura? Me sundim egoist apo me parat te ne qytetarët? Me shëndetësi të shkatërruar dhe punëtorë shëndetësorë të pakënaqur apo me paga më të larta në shëndetësi dhe spitale të rinovuara? Me jetë luksoze të zyrtarëve apo duke investuar në njerëz? Me grindje apo me një dorë të shtrirë miqësore? Me lirinë e fjalës në vend të fjalës së urrejtjes? Apo vende pune të reja kundrejt papunësisë? Me stabilitet apo pasiguri? Vetëm apo bashkë me botën? Duke shikuar drejt ardhmërisë apo antikuizimit? Ky vend duhet me dashuri, jo me urrejtje. Kemi treguar se mundemi të jetojmë në një vend me të ardhme europiane, krah për krah me shtetet më të forta. Bashkë kemi arritur shumë. Mundemi edhe më shumë, edhe më mirë. Rretho numrin 3. Koalicioni Mundemi.